Mrama. O, mirë mrama. A po dona si DJ Cimi? Pak po. Veç pak ma të pështjellta i ka ai. Jo, që shtu i kove që i vënë në kry. Ai që të në... Që A e ke po be? Ka, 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 ka. Që shmo më si, be. A ti që shmo më si. Jem martu, jem martu. E takova shtë njënin në koridor. Po? Tha punej detektiv në Zvicër. Që? Thash mo po se të na thoj shpion. Jo! Na i shpion, i mirë. Mirë, faleminderit, A, mirë se kum erdhe. punu si vjet dimrit, a ke punu dimrit? A ke nejt jenë zime të RMK-s të shpia? Po, vëlla, se na kanë nxehë si vjet. Kum punu si vjet? Ku? Shpijës, gjithë ditën po thu artist, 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 del punën ai sens, po Ha, punën. edhe ja nise. Ku, Te një unë me punu fotografist. A fotografist, prandaj po ta shoh stilin, bash fotografist është. E, muchacha se s'ko baras. Ne, Urdhno. edhe ja nisa mi fotografu këto grota, edhe që i morin burrat për dore. Po. Edhe që të fotografiste, Po. mi vesh ma si majice më papadimër. Edhe me pish këtë, kishe po kalojnë na mirë që kur ti postojnë me 1 janar, me 2 janar, mu kall kolegët e puna krejt. Ato, Ah. po i siket e. Krejt, kë shiket, ty komentu jeta i shkon për ty. Edhe ja nisa me fotografu çiftin e parë, çifti i dytë kur ka ardhur një burr 2 metra. Ha, A e lo vllai i mirë? Oh, kur i ka thonë gruaja vetë më falë shpreje për te. Mas hamot, se unë jo! 2 metra burr. Kur i ka thonë atij burrit, hajde tash ti kthev qështu, unë të hypi në shpinë ty. Ha. Kthev veç pak na im qështu? Po. Sikur me të hypi në shpinë qështu, edhe kjo me kish. Kur ki komët se këtë... Jo, naj, naj, se Aha, mirë. më konë mi ri, jes ti e preka, ma jem, jes të e jem, jes të mo. Edhe ajo gruja keshke, me dalë foto, ai burri është sarakuq të e mojt në foto. E lash. Pse? Dola për aty, po më thënë shtëpisë, pse s'po shkon me provu vetën me punu në kirurgji plastike? Kirurgji plastike? Po. Ja. O, s'kam besu që kish burra që peqeshin grujen mi atrosh buzë. Qysh më? Se disha i ko botox a silikon me shpia bëjshin. Qysh ish gruja kështu, ai një mi që shi në shpia neske. Qysh po kaloni? Ha, për ty befasia, O, s'kam besu kish burr që peqeke grujen me rrit. Me zgat kështu, a? Jo, na jem, Ha. me rrit kështu. Jo. E ka morë një unë e ka që grup të doktori me rrit. Edhe? Ja ka dhonë dy lajme. Doktori pastaj. Një të keq, Ha? e një të mirë. I keqi? I keqi është, ja kanë arrit jashtë normales. Ha. I dyti, I miri? ja ka marrë grun doktorit, tani krejt, ja ka marrë. Ku ndodh dhe të najmë, a beson tani shtëpi thon, lje kirurgjin plastike, se lloj lloj burra kesh. Po. Ku më më punë ministri? Si rrite pak edhe ti? A, Që ti? Balli kam, to, ja ball, balli kam, mira. A, me rrit pjesë. Ja, s'kisha në më në rriqa borkën. Më duk ma bësa, ke po? Po. Borki madh, po thënë flen kravata. Kravata me të nejtë. Jo, na e në borkën do të me zvoglu. Veç e nol gujen, përk, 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 nuk han, edhe borku bjen në zerë. A po thua? Po, na e mëse, shpisë më thënë, apo provon fatin ministri. Në ministri. Po, më kanë gjetë një lidhje me ministrinë punë. Edhe? A di që ka me punu? Ha. Kur të kryn ata ndrimin që shkojnë shpe, unë e kom me shku mi shym atë klima që kanë lënë dhez, edhe drita që kanë lënë krejt dhez. O, po, punë e mirë që ka. Po, apo të me kursi rrymën, Po, ku dhe? del shpi zyrës, shym me dritën. Po, të lutem. Normal është ajo. Po s'jam as për ministri nuk dhezi. Atër për kusës, po I kam të të averat vra njerëzit më kanë thirë në telefon. Po? A, birë! Ha! A ke blet isha të sërmit? Tha, që të sërmit? Tha, si që shkësh në punë ministri, dhe të me vesh një katesha në gjirë fosfori. Fosfor. A për të kështë mu duke i madh, Me kështë në shkelqy. ministri. Ha. Pas dhez ministria, gjithë ka qak që na konë në e. Për letës s'kaj ke kjo. Edhe... U ftofa që aty në koridor ministri. Po? Që aty u smua. Edhe të robë gripi. Po më ro gripi, Jo, jo, mos aty në thuj. spital. Ha. Ko shkova në spital, o vike bëni doktoresh, e mirë. Ama menjen e kish pas të madhe. E, po. Veç më ka kujtu babgjysh jem kapelo kon femija, i me që më konë. Që? Edhe u konë të orë këtë doktoresha kryt për pjetë kështu. Ti zotri, për çka kjo ardhë? Që me qitë në depresion doktoreshën, i thash më falë mutër, ku është ajo doktoresha që punon këtu? E shkëmbjeva Fal më motër. njëherë. Atë mutrat aty ma kanë bu kështu. Mirë ja bo në e kalle doktoreshët. Ah. Njona si ma çoi gishtin u dashurova në to. Jo, mos thuj. O, Naim, po taksirot, edhe e taksirot. Ama i shkon të punu motrën në Austri. Ha. Seriozisht, po e kisho me të qëtë qika allës vetë aty me nej, e i shkon të punu motrën në Austri. E orë mi ka zu këtyve që shi bëjnë ato Überwachungat, Überwachung i thojnë atje. Qa është Überwachung? Überwachung i thojnë gjermanisht, kur dënë me kontrollu, a po din? Aha. E orë pja Austri, sikur seminar, mi mojtë me bija, Po, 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 Edhe ajo përvojë. motra na em aty, u dashurova në to. Ja. Tha, a ki vizë, thash, e kam një vizë, edhe një dy ditë kisha afat. A po vjen, tha në Austri, tha se një marak me shku në koncert. Ku i na shku në koncert, na em? Po. Kësi me violina, la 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 la, pa lidhje këtë. Po. Se mersha vesh, e, pa lidhje për mu. A i çdo njoni ju bërtit ka aty në nalnu, nalnu. Gëm, po. Në rend 17 jam ul. Kur ma bën njëri rrëjm struja e mirë, was machst du? E kum kthy kryt. Kryetari i Austrisë. Mas. Në rendin 17. S'mujsha mi besu. Thash më koni Kosovës del ta lun dirigjentin atje. Naim, alo, me ka cikën në të fund, me kamerë. Po, dhe qa po thët? A beson që ka njerë ku, shkoj, ku të parkoj kerrin? Ha. Ku ti në market me blet diçka? I thom zemër, a po do me nej këtu më ta lo kamerën dhez, rriruje kerrin. Ajo rrinë që këtu kamerën dhez, janë gjithë telefoni magnet. Hi mrena, bëj shopping, ku thena, në kamerë më pret, se ty me cigare. A po ma puth filterin? I ka thënë, "Se do me dhe cigare me jep një puth filterin." Një farë mini Big Brother, po e bëjshin makinë aty. Kush? Një farë mini. Jo, jo, ata që këshyrin Big Brother janë tjera, dhe çfarë janë? Ha. Ata nuk e paguajnë rrymën, nuk e paguajnë telefonin, nuk e paguajnë bërllogën, e, e, bobën e ka të akuzum, bobakia, ja, boba është i burgosën politik, rasti Brezovica. Që po thujnë tash, baboj ka qenë i burgosën politik rasti Brezovica. Ja! Po, dhe, korrupsion të i fytë. Mos vet. Na i kom me shku me marrë lejen. Me çka? Me syza pa syza? Jo, me syza kom me shku, po kom me shku me marrë lejen për autobus dhe për kamion. Se për kerr, kur e kom pasun e lejen. Kur e ke pas? Ai kondi vdekur, a din që thënë kondi vdekur? Po. S'ka ekzistu hiç. Kur e ke pas ti lejen? Ja mos thuj. A të kallzoj edhe diçka, se po shkoj. Qa ditë që shkova te doktoresha, për inati nuk më dha infuzion me më kalu, më dha inhalim. Edhe e mora inhalimi, shkova në shpi. Ha. Ishin ardhë bijat. Vllau ju na paska ble shisha. Kom me shku, po kom me shku me marrë lejen për autobus dhe për kamion. Se për kerr, kur e kom pasun e lejen. Kur e ke pas? Ai kondi vdekur, a din që thënë kondi vdekur? Po. S'ka ekzistu hiç. Kur e ke pas ti lejen? Ja mos thuj. A të kallzoj edhe diçka, se po shkoj. Qa ditë që shkova te doktoresha, për inati nuk më dha infuzion me më kalu, më dha inhalim. Edhe e mora inhalimi, shkova në shpi. Ha. Ishin ardhë bijat. Vllau ju na paska ble shisha. Ha.